una singola palla per De Gigia, ma è stucco di storia, De Gigia! 1-0 per Tirana, le gol Gigia, viene gol in tutti i palli blu, per il Gabin, un blog di Dinamo, sprofittò Gigia, tutto il signor, gol in... Da Umera Lilaj David, Erinja Gigia, kërkon Hotin, Gigia, kapsire, mund për voj, Porton, 1-0! Redon Gigia! Pa umbyllur minuta e parë 25 sekonda. Redon Gigia, goli i 13 sezonal për numrin 19 i jashtëzakonshëm 23 vjeçari. Tirana që nis me gol që nga dhoma e zhveshjes. 24 sekonda në avantazh. Edhe njëherë çfarë kombinimi aksion personali Gigjës ndoshta. Për Gjoni, krosimi drejt zonës, të kërkohet nga Ivanovic, vetëm 38 sekonda loj. Dhe më pas vjen goli, Gigia, një aksionit e zgjatur, duhet a kishë bërë më përpara, por e shënon me kalimin e sekondave, 46 sekonda. Toni, për gjumë si do këtë dhe kërën e tja, jem pasimin e qëndër, për këtë mundësime, ishte ai shërbim i mrekullueshëm nga ana e Gjumësit për Gjigjën që se kishte vështirë për të arritur të shënuar. Gjithsesi Partizani u shëroi shumë dhe kishte shumë mirësori në mes fushën e Tiranës që kishte në këtë shërbim ato për Gjumë. Festa është Ismail Gjetsi, Seferi, niset Gjigja ka fësirën, efton në këtë duet me Gurishtën, Gjigja i në zonë me të majtë, 3-1 rezultati, redon Gjigja, shfrytëzon armën e ti më të mirë, shpejtësin hapësirën, ka lënë pas Gurishtën, shënuar për balë të zogë.